Pas vdekjes së këngëtares së famshme të muzikës pop Whitney Houston në vitin 2012 nga overdoza, historia është përsëritur me vajzën e saj 22 vjeçare. Bobby Christina Brown ndroi jetën në spital pas rreth 6 muajsh në gjendje kome. Ai u gjet në Vask më 31 janar në banesën e saj në Atlanta në overdoz. Prej asaj kohe mjekët tentuan shpëtimin e vajzës, por gjendja e 22 vjeçares Houston shkoi vetëm drejt përfaqësimit. Në vitin 2012, edhe ylli i muzikës pop Whitney Houston u gjetë pa jetë në dhomën e një hoteli në Los Angeles. Ekspertiza vërtetoi se vdekja ishte shkaktuar nga mbidoza me lëndë narkotike.